Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se ministri i punëve të jashtme të Bosnjë-Hercegovinës Elmedin Konaković ka bërë thirrje indirekte për vrasjen e tij. Vučić ka komentuar deklaratat e Konaković në të cilat ka përmendur se Vučić duhet të vijë në Srebrenicë me 11 korrik ose në OKB kur do të përkujtohet përjetori i genocidit. Vučić e interpretoi këtë si thirrje për vrasje. I lexova ato deklarata, por nuk mund ta shikoj, do të shpjegoj në disa pika. E para është se fajin për gjithçka e ka Vučić, që si pas tyre është mirë. E dyta është se ata janë kaq të nervozuar nga rezultatet e votimit që Konaković guxoi të thëriste për vrasjen time, e tha Vučić. Ndërkohë, Konaković deklaroi se Vučić mund të vijë me ose pa flamur me 11 korrik në Srebrenicë ose në OKB, kaq kam thënë, këto duhet lexoj, Vučić ka thënë ai. Ndërkohë, në citimin e intervistës së tij, ai ka theksuar se kanë qenë në Srebrenicë me 11 korrik. Kam përkujtuar dhe kam ulur kokën para monumentit, por jo para gurve, shisheve dhe këmbëve. E falenderoj për atë thirrje të më vrasin, nëse përgjigjem për dhe vritem, dije se fajin e ka Konaković, ka thënë Aleksandar Vučić. Ndërsa ministri i punëve të jashtme të Bosnjë-Hercegovinës e ftoi Vučićin gjatë një interviste që të vizitoj ose memorialin ose selin e OKB-s me 11 korrik të këtij viti, kur dhe do të përkujtohet dita e ndërkombëtare për kujtimin e genocidit në Srebrenicë, pra duke deklaruar se ai mund ose jo të mbulohet me flamur. Ai ka deklaruar se sigurisht që efton edhe në Potoçar dhe se i garanton sigurinë. Le të shkojmë atje për të bërë nderimet tona për viktimat e kësaj vuajtje. Le të shkojmë së bashku, po të doj, këtu në Sarajevë, në Kazan, Gore, ku ka viktima civile serbe. Le të shkojmë të gjithë së bashku në Jasenovac. Gjithçka që kërkon guxim me kam dhe do ta bëj. Dhe nëse sillemi kështu në atë fush, krijojmë supozime për të fokusuar në atë që është shumë e rëndësishme për ne. Ne jemi partner shumë të rëndësishëm të tregtisë së jashtme me njëri tjetrin. Kemi shkëmbime të mëdha dhe të gjëra. Kemi ambicie për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, prandaj ne duhet të bashkëpunojmë dhe kjo është ana me të cilën ai do të ishte i lumtur. Për këto parakushte njerëzore duhet të plotësohen, të respektojmë njëri tjetrin, të respektojmë viktimat e vuajtjeve, të mos provokojmë dhe të mos sfidojmë, ka thënë Konaković në intervistën për Në Një, të cilën e komentoi edhe Vučić. Ndërkohë, 8 vjet më parë, Aleksandar Vučić dhe zyrtarë të tjerë u detyruan të largoheshin nga qendra përkujtimore në Potoçari, Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa një tur me zemëruar hodhi gur dhe shishe ndaj tyre. Vučić kishte shkuar me 11 korrik për të marrë pjesë në përkujtimin e 20 vjetorit të masakrës së Srebrenicës, ku rreth 8000 burra dhe djem u vranë nga forcat serbe.